e tha dhe vetë profesori më herët, ne në fakt kretë bota është duke u përballë me krizën e demokracisë. Edhe më shumë se sa me bë zgjidhje, edhe ne shohim këto jo vetëm në Kosovë, kjo është problemi, është edhe në vendet të tjera, mo politika më shumë është performancë, se sa gjetja e një zgjidhjeje dhe ku tjetri në vazhdimsi mundohet mu delegitimu. Dhe fatkeqësisht këto ne nuk e kemi pas në të kaluamën, edhe nëse kemi pas kriza politike në të cilën kemi përjetu. Mirë po, politika dhe kjo nuk është diçka unike vetëm në Kosovë, është më shumë performancë të cilët i drejtohet elektoratit të tyre se sa mundohet me bo një zgjidhje. Dhe kjo pastaj edhe me atë që e përmendëm edhe më herët, nëse flasim për politikë të jashtme, ne shumë shpesh fokusohemi kush ka me shku në SBA, kush ka me shku në Washington. Do me thonë, po flasim për performancën. Do të pjesë një logjike shtetnore kam përshtypjen që aty varësisht kompetencave dihet se kush do të shkojë në këto takime. Po është e rëndësishme figura. Pse po bëhet problematike nëse ka me shku presidenti apo kryeministri vendit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra është për konsumim të brendshëm politik, se sa për qëllime shtetërore. Dhe kjo është performanca të cilën ne sot përjetojna dhe nuk është, e thashë edhe më herët, kriza e demokracisë është mo që kompromisi shihet si problemi kryesor dhe tjetri mundohet mu pa si problemi më i madh dhe ne mundohemi me bëj zgjidhjen pa e përfshi në kalkulime tjetrin. Dhe nëse flasim për politikë të jashtme, po du me u kthy aty prapë se për mu të paktën edhe për shkak fushës time, për mu mbetet kjo jetike, ne ishim dashur me bisedu për politikë të jashtme, jo kush ka me shku në SBA dhe kush ka me bo marrëveshjen dhe ka mu taku me Trumpin, po cilat ka me qenë procese që Kosova ka mu antarësu në NATO, në Këshill të Evropës, dhe pastaj dialogu Kosovë-Serbi që është kogja problematike dhe ka me qenë edhe për neve problematike si ka mu arrit kjo marrëveshje, dhe pastaj këtu mendoj që është e rëndësishme jo vetëm për vetëvendosjen, po dhe LDK-n, që të përfshihen me një marrëveshje që do të kishte një koalicion në qeveri më të fuqishme, që do të shtynin do procese tutje, sepse dina që na pret një dhe pa e përfshi NATO-n, Këshillin e Evropës, që janë organizata shumë të rëndësishme që Kosova duhet të antarësojë sa më shpejt, dhe po ashtu Bashkimi Evropian na presin procese të rëndësishme, po dialogu Kosovë-Serbi është një ndër çështjet e para. Këto është presioni i madh mbi palët, në këtë rast mbi Kosovën. Sepse po themi për të antarësuar në NATO në Këshill të Evropës duhet të jetë vullneti joni, agjenda jona shtetërore. Por për te dialogu Kosovë-Serbi ka presion nga faktorët ndërkombëtar. Po kjo është interesi. Që kanë fasilituar një marrëveshje. Hajde të diskutojmë a ka qenë e mirë apo s'ka qenë e mirë, por këto është presioni. Ne nuk duhet me haru sado që flasim brenda, ne duhet me e fuqizu, mu konsolidu si shtet në arenën ndërkombëtare dhe ne e dina që kene sulme të shumta në arenën ndërkombëtare për Kosovën. Dhe këto ishin dashur me u mobilizu gjithë në politikë të jashtme dhe kjo duhet të ishte interesi kryesor i partive politike. Dhe sidomos në raport me Bashkimin Evropian dhe përfundimin të dialogut Kosovë-Serbi. Dhe pastaj këtu kthehemi nëse mundem me bo dhe një lloj lidhje të diskutimeve që u përmend që kanë vazhdu 3 orë. Ndoshta edhe kjo është pjesë e diskutimit. Ndoshta nuk po diskutohen vetëm emrat se kush mundet me qenë president, po ndoshta një ristrukturim që mundet me qenë të një koalicioni potencialisht. Diskutohet për programe, thënë potencialisht. Ka heq dorë LDK-ja ka heq dorë. Zyrtarisht publik po, por unë mendoj që është në interes edhe të vetëvendosjes për me pas të përfshim LDK brenda në... Këtë do të ishte leximi pozitiv. Po, e qartë, këtë ishte lexim pozitiv dhe unë kisha shpresu, të paktën edhe nëse LDK-ja nuk përfshihet me një koalicion me vetëvendosjen, sepse jo vetëm në interes të vetëvendosjes, mendoj që kishte me qenë interes të shtetarëve ku nuk kish pas fërkime ose me qujtë përmendëm edhe në emisione. Ishte depolarizu skena politike. Edhe me qujtë tjetër çfarë do marrësh opozit dhe shkon e shëndetshme kjo edhe për demokracinë. Sak edhe nuk i kishim brimë pikën ku na e sulmojna njëri tjetrin çfarë do marrëveshje që bëhet tradhtar e ke tradhtu se duhen me u bë disa marrëveshje. Po veç për këtë ka një kusht. Adelin që LDK do të më kuptues që forca e tretë. Ata po e mbajnë men kohën e Rugovës kur ka qenë forca e parë. Mirë, unë po flas hipotetikisht në skenar pozitiv se çka kish me qenë në interes të Kosovës dhe edhe nëse nuk futet LDK-ja, po flas për një skenar pozitiv që kish mujt me qenë, me bën një pako stabiliteti. Që të paktën flasim për parimet të qeverisjes, se si du të jetë, dhe pastaj bëhet një fuqi e rëndësishme edhe në kuvend për mi kalu disa marrëveshje, qoftë për pjesën e Bashkimit Evropian,
dhe kjo pastaj e kish konsolidua edhe LDK-n më shumë si një parti të cilët po mundohet me ndërtu identitetin e vetë politik, apo jo? Si një parti tradicionale, institucionaliste, dhe kështu mundet mi i shërby vendit duke e forcu identitetin e vetë politik, dhe unë po shpresoj që edhe nëse nuk futë, nëse kina me pas një emër, që se del si president, dhe nuk ka një marveshje për koalicion, të paktën të kenë një marveshje mbi parime se si duhet të bëjë qeverisja, dhe të kenë bashkëpunime në kuvend. Kjo është një skenar pozitiv që po du me Mirë, do të flasim me pozitivitet qytetar.